Po jo me mu, se deep down ju një të thonë, dhe e kena pa kur e kena testu njëri tjetrin. Nuk ka intrig fare, vlla, po shtem të vërtetë, vlla. Deshni më përmend, ja thash gjona çka ka ndodhur. S'm ka rajnë sand, shoh që dhe gjona më ka ndodhur me ta bish. Shnetin. Kur ka ndodhur që dhe gjona janë kon bise 30 30 dëshmitarë që aty kur jena taku. Okej, jo s'janë kon vetëm një, se Aroni janë kon Itali, ka ndjek Barbona. Po kur jena taku na, janë kon çfarë dy të tanë prezent, e kanë pa. A ja kom ulë, a ja kom ulën ati, a i mua, sa ma bon, e dim na. Aroni, do me na tregu tash neve, ku i tut na. A kush o banditi nuk i ka hangër kurrë n'jetë kari për asnjë. A do më du, në jetë personale as në internet. Ama kam respekt për njerëz, se kam hangër, kam pije, bish në shta nalna. Ta më keni rre, ma keni hangër karin. S'to kam nu, ja, se më vjen nati, se thot, s'mu ke nu, s'to kam nu, a thot se do më ju rrejt juve, se jeni të 4.000 veta live, vlla, se thon një po e kap edhe këtë, po jo më vlla, se nuk më një kap të tanë, vlla, si që kap shëti, ka rre, vlla. Si i rreshët të tanë ti? S'mu me rre, vlla, s'ke rre dot Aleksin, s'ke rre Klevin, s'ke rre Banditin, s'ke rre Pobjedushin, nuk i ke rre, nuk i rre dot të tanë, vlla. Nuk i ke rre dot të tanë, vlla. Edhe unë kom pas mundësi me shku shotë me e kap Aleksin, me ja fut pam pam pam, ama nuk kom desh probleme me fillë fillë, jena, edhe ajo ka kuptu gabimin e vet, edhe jena, ja kena dhënë dërë një tjetër, mirë pafshim. I që s'kom pas mundësi, sa e di shumë mirë se i kom pas mundësit, i kom pas mundësit, vlla, i kom pas edhe do i kisha pas të nërë. A kom kuptu? Po normal se mendoj vlla, se ku ta bësh atë fut familjen gjak vlla, se nuk është diamanti blu, nuk është sore diamant, nuk është kozaku, nuk është, do të më mendu do gjana vlla kur ti biesh tjetrit. Se ma mirë mytë krejt edhe shnet vlla, futi plum, edhe e myti krejt edhe shko, hin gjak me ta dhe mirë pafshim më bish, ku të shkojmë çat çat gradë me njëri tjetrin. Do pak e tona. Ropt e motra sa për përgatim ropt që dasha shaj ropt e motra me lizdaz me gjithë shana në motër, vetëm si e kom kushin ropt e motra, nënë e ti e kom kushin ropt e motra nuk më ta kom ja shaj, se ropt e motra sa për paketim. Ajo që thoni të paketoj ja ushqi motrat mu më pjell. A kupto? Or motër shima, po rëni orët. Rëni orët, o motër shima, se nuk jam nuk, mos më gjykoni për internetit, se do t'ju shi rob. Rëni mu. E më vdek familja, sa kom shku në tokë të institutit, i kom thënë atë takona. Më vdek familja, sa kom shku. Jo ati, po dhe njerëzve të ati tjetër ku më kanë dalë, ju kom dalë në takim. Ora, ju më thoni sa doni tani, si ke shpata unë. Ka na tregon neve Aleksin, tash e pas kam frikun, po kur marrë shëtin telefon e kusho, shko ama në t'japi shimi pound, bjerja Aleksit, e ke ditë ti se disha të bëjnë në me disht. Apo se pas ke ditë kur mi ke ofrue. Kur mi ke ofrue shimi për Aleksin, me ra. Apo ke harrue. Ta pasa mush me enën në shadi. Si jaraf, kanë nën sa edhe tash ai me shoh të kisha shoh të ropt. Unë për shkak se i ka thonë gjëja shi ropt. Kush do të ti thonë çashtu aro, unë ja shi ropt. Ja shi motrën pjedh. Ja shi familjen, e dini shumë mirë. Do të ka thonë kush o kush o ty. Kush do të të ka thonë ja shi ropt. Edhe në qoftë se ka një kundërshtim Aleksi, për shtë që thash në live, unë shtu, hajde ja ku ja thëmë edhe në fytyrë. Ja thëmë edhe në fytyrë, vëlla. Për sa ka ndodhur mes meja atij, ja thëmë edhe në fytyrë. Sa kom thonë që të sonte, ja thëmë edhe atij në fytyrë. Që është çuni më kur nëse se thëm të njëjtat fjalë, të njëjtat gjënë, nëse më ka rrajë një pikë muhabeti. Aron, me që deshte me ditë janë, se kosha shumë i interesum për çështjen tonë. Po në o vlla, deshte me më pyet, a ja kam frikën unë Aleksi, deshte me hap, deshte me më bë me shajt Aleksin. Kupto? Unë ja tregova historinë çka ka ndodhur vërteta. Komplet. Ai si besohet, mu nuk më plas kari, ai besohet ati si besohet, po i besohet se mes më pas besuar se më kish thonë, se më kish thonë të japishim euro rre bjeri Aleksit. Bjeri Aleksit. Kupto, shështu që ka qenë e vërteta. Shështu. Bjeri tha Aleksit. A mundësisht 50. Dhe ishte me ditë vërtetën, që nga vërteta o kushë, thjesht e tregova të vërtetën, nuk e rrajnë, rrë. Shnetën. Edhe ti ja ke pranu, s'ja kom pranu, se me pas pranu do i kisha ra, rob. Rob të motra, më vdek familja, më t'ja kisha pranu do i kisha ra Aleksit, më vdek familja. Po s'e kom pranu se nuk jem qashtu djalë, nuk bëj gjana me lek. Po se më ka bon gjanë personalisht mua, nuk më hakari. Nuk më hakari. Edhe atë ditë si se kom shajnë live, ka qenë vetëm hatri miqve vet. Edhe mas na jena shaj, na përlaj, na janë punë tona që kena bon privat, jena taku e di edhe ai e di edhe unë. Një herë e mirë për gjithmonë, që kena vërteta. Qa krajt kur dhe vadre të flajt, ja shi rëp në pjella s'pi unë mund të rëp shima. Për çka e kam pyet ku je patriot? Foto live ta tregoj tash me kamerë ku jam. Po e pash me Milin, të shifsha rob ty edhe Milit. A more vesh. Ti shi rob ty, Milit, kush të vjen mrapa ty, more vesh pjellë motrë, sa e pa, të prejton vjen tutën. Gjithë më keni tuti, më keni hangër karin. Ca bën cebra? Ra bëllini munduar, rob. Ju ka qa zemra, rob. Me, me, me ja ulë fytyrën që ti djali mërturi, rob. Rob tande ju ka qa zemra, rob. Edhe juve pjedhave motrës si ndjekni më shohni do pjedhë rob, sha boll e keni pas qef zemrën me m'pa kalegënosna. Ju shifsha motrën pjedhë, se nuk ulet djali mërturi, të orë pjedhë motra. O rob shima, se jeni mësu ju. Boll ju ka zemra. Boll ju ka pas ka zemra me mul, me mul si djalë, o rob shima. Se uni dhe që djalë mërturë, si i ka dojtë për nika, sho motor shima. Nuk e uni dhe që djalë mërturë, si i ka dojtë nika, e o pidha motra, mos e mundoni. Mos e mundoni se vetëm vetit ja boni vorë, në orëp shima. Se unë jam shaj banditi si kom shkuar vëlla, ju shif sharap në pjet. Unë jam shaj banditi si shaj në emergjencë ju shif sha motrën të vendi. Unë jam shaj banditi si ju kom rrajsar ma keni qa karë ju shif sha mjetë personale. Krejt që më përmendi ju, krejt ja kom shqirë për kajërë, të që dini, t'jeni dakord. Ta do që mirë përmendi dhe erë ma demek, këshëm, ma konë hongër karin. Ja kom shqirë rëpt. Mos u mundoni fare me mul mu se ja kom shqirë rëp, anë e manë. Mos u mundoni.